Ronaldo Sharka ka bërë një imitim ditën e sotshme në Big Brother VIP Albania, duke lënë disa nga banorët pa fjalë. Jo vetëm që ai ka një talent në moderim, këtë gjë e ka treguar me emisionin që ka bërë, por Ronaldo duket se paska edhe një tjetër pasion të tij të fshehur dhe kjo është imitimi. Ai ditën e sotme ka bërë disa imitime ku Luizi dhe Kiara janë shkritë së qeshuri. Madje në një moment Luizi thotë: "Po ne e pas kemi një tjetër gjeni që qen ka i fshehur që nuk tregon shumë nga ato gjëra që ai di të bëjë më së miri në jetën e tij."